tendencat për shfajsim me arsytime që të ike përgjësis janë ndim i më të tjeshëm për familjën e Agon Mustiut, ofendim i dhimbjes së tyre dhe dështim për shtetin e Kosovës. Kjo nuk u zën të ndodhë. Sot, më e pakta që të duhet ndodhte, është dërheqja e ministrave Arben Vitia dhe Gjelar Sfesla, e cila do duhet të vinte të paktën si një akt moral. Kjo konsiderohet domosdoshmëri dhe këtu nuk ka vend për amendësime.